Mirë se keni ardhur, festojmë së bashku, juftoj që të ngrihemi në këmbë për ta filluar këtë shërbesë me këngën e parë për këtë mbrëmje, kënga me numërin 207, gjithë ju që besoni. 207. Së bashku këtë mbrëmje, lutem Perëndi që dora jote e bekimeve të jetë mbi këtë shërbesë, lutem Perëndi që të bekosh adhurimin ton ndaj teje, lutem Perëndi që çdo gjë të bëhet për nderin dhe lavdin e emrit tënd. Lutem që të largohemi me zemra të inkurajuara nga kjo shërbesë, ndërsa jetojmë në ditë shumë të vështira e të kujtojmë Perëndi se shpresa gjendet vetëm tek ti. Sikurse 2000 vite më parë kur ti e mbajte premtimin dhe shpresa lindi për njerëzimin. Në emrin e Jezusit unë lutem. Amen. Kënga tjetër, 224, mund t'uleni. Kënga me numrin 224, shlajm plot gëzim e ngushëllim. Thank you.
Në broma, mirëse keni ardhur dhe gëzuar Prishtinën. Sot është një natë që e përkujtojmë çdo vit, quhet në dritën e qërimve për arsyen e madhe, sepse Biblia thot që Jezusi është drita e botës, dhe ardhja e ti në fakt ishte për na dhënë jetën e përjetshme. Kështu që lavdi Zotit, në një Perëndia, në një Perëndia gjithmonë punon në përsosmëri, por kaq ka ligje kishin nxjerr, kështu që numri është themi jo keq për ndarjet që kemi bërë, duke konsideruar edhe situatën apo jo që jemi. Me gjitha të kur mendon për lindjen e Krishtit, po mendonim sot po flisim fakt në Majlindën, dhe sa interesante është, e njëjta histori, vini re, të njëjtët personazhe, flasim engjëlli për shembull, apo jo, ylli i dietarëve, lindja në një stall, ç'a ndodh? Një pjesë e njerëzve dhe kur je programin e fëmijëve mësim, ka disa fëmijë që sa fillon thua historinë, dhe që thonë, a, ylli, ja, ka filluar në engjëlli. Më ka ndodhur, më t'i ka ndodhur dhe juve, e shojnë si metalli, apo jo, si kurse ka dhe fëmijë të tjerë, që janë më të hapur, që duan të gjenë dhe besojnë me zemër atë historinë. Ani kjo është interesante se ndodhë edhe të këtë rriturit. Ka të rritur që thonë, prapë të filluar në engjëlli, ylli, apo jo, barin, dietarët, dhe e shojnë thjesht një histori tradite, por nga nga tjetër ka dhe njerës të rritur, të cilët i shojnë to si gjëra reale në fjallë në Perëndisë në fakt, dhe që ja japin jetën kësaj çështje. Pra i shërbejnë Perëndisë, adhurojnë Perëndinë në këtë lindje të mrekullueshme. Ky është një fakt historik, unë e kam thënë shpesh herë dhe kohët e fundit, po dhe është e vërtetë që Bibla është shkruar djatë e rreth paktën lindja e Krishtit është shkruar para rreth 2020 vjetësh. Është një dokumentim historik i asaj që Perëndia ka bërë për ne. Ne sot jemi në vitin 2020 pas kësaj lindje të mrekullueshme. Megjithatë, desha të pyes nëse kemi ndonjë vizitor për herë të parë sot. Duket ishte një zonjë atje, dy janë që. Gëzohemi, juve këshini dhe një remi? Unë jam Anila. Anila, është vizitore, të kaftuar dikush apo thjesht erdhe vetë? Po, kaftuar. Jo, A, e di zotit? Po, ishte dire me fëmijet. Po, tani e bërë më qërë dhe pak vonë duhet. Po, e di zotit që ka ardhur. Dhe gjithashtu është dhe një zonjë tjetër? Që quen? Sadete Osmani. Sadete Osmani, dhe Sadete ka një histori prap me fëmijet. Servete. Prap gjithet me fëmijet. Servete apo nga thoshe që para akuti unë sa vjetë? Servete. Po, më stoj që numra se nga trembe gjithve. Edhe unë këtu që kam hyrë këtë 20-a. Por kanë në pasardhur fëmijët e saj dhe ka qenë bekim, kujton edhe pakun e Krishtlindjes, ne jemi munduar vit për vit, Zoti ka siguruar, por ja që dhe një paku mbetet në mundjen e një fëmije apo jo një nëne, sepse dhe njëherë thelbi kush është, që Zoti na do dhe dërgoj dhuratën e ti më të çmuar. Gjithë presim dhurata në fund vit, por pyetja është a kemi hapur dhuratën e Krishtit, që Perëndia na do dhe dha jetën e ti për ne. Mirë, atëherë dyftoj që të ulim kokën, të mbyllim sytë dhe të lutemi për këtë takim me shpresë që Zoti të na mësoj diçka nga fjala e tij. Po Perëndit falenderojmë o Zot shumë për këtë mbrëmje o Perëndit, falenderoj Zot që megjithëse është një kohë jo e lehtë o Perëndit, një kohë e vështirë, frike për shumicën e botës o Zot. Megjithatë kujtojmë se çdo ditë o Perëndit gjithë njerëzit vuajnë nga frika e vdekjes o Perëndit. Është një frikë e madhe o Zot që një ditë do na marrë të gjithëve, e megjithatë o Perëndi, kur shohim fjalën tënde, kur vim në këtë mbrëmje për të kujtuar lindjen tënde o Jezus, ne marrim shpresë o Zot. Marrim shpresën e jetës së përjetshme. Marrim dritën e ungjillit, lajmit të mirë, që ti na desh edhe erdhe vetë në tokë për të larë mëkatet tona. Unë falenderoj o Zot për vizitorët që kanë ardhur, falenderoj për çdo antar apo besimtar apo miki yni që ka ardhur përsëri sot në këtë shërbes, lutem o Zot prekësh mendjet tona, prekësh zemrat tona nga adhurimi, nga këngët, nga leximi i fjalës tënde o Perëndi. Lutem o Zot që kjo histori mos mbetet thjesht një histori në mendjet tona, por të jetë pjesë e jetës tonë o Perëndi. Dhe kjo nuk bëhet me zor, por kjo bëhet o Perëndi duke hapur zemrën, duke qenë të butë ndaj prekjes fjalës tënde o Perëndi. Andaj lutem për frymën tënde të shenjtë o Zot që të preki mendjet tona njerëzore o Perëndi, që ecin shumë me anë të parit dhe vështirë se ecin me anë besimit o Perëndi dhe premtimeve tua.
Lutem o Zot na prekësh, që vërtet ta kuptojmë fjalën tënde o Zot dhe ta zbatojmë atë. Dhe në mbyllje të kësaj dite, o Perëndit, lutem që ti të marrësh nderin dhe lavdin, që të përket. Në emër të Krishtit lutemi. Amen. Gjithë si pas Mateo, nëse keni Biblat.
Nësa kemi tek Mateu, kapitulli 2, vargjet 1 deri në 12, pra është gjithë pashatë. Edhe Mateu 2, vargjet 1 deri në 12. Këto vargje në thonjë. Edhe Jezusi, si lindit e Betlehem, të Judejës, në ditët e mbrejtjes Herod, ja, dietar nga lindja erdhi në Jeruzalem, duke thënë, ku është mbreti i Judejve që ka lindur, të zëpam yllën e tij në lindje dhe erdhëm të adhurojmë. Por mbreti Herod, të gjoj këtë fjallë, u shqetësua dhe mbarë Jeruzalemi bashkë me të, dhe pasi mbloj të gjithë kryepëftërinë dhe skribët e poplit, u kërkoj ku duhet të lindë Krishti. Dhe ata i thanë, në Betlehem të Judes, sepse kështu është shkruar në përmjet profetit. Dhe ti, Betlehem, tokë e Judes, nuk e as pak më e vura ndër sulmtarët e Judes, sepse nga ti do të dalë një udhëheqës që do të kullot popullin tim, Izraelin. Atëherë Herodi i thiri fshehurës e dietarët dhe i pyeti me ulësi rreth kohës së shfaqjes së yllit. Dhe i dërgoi në Betlehem dhe tha, shkoni dhe pyesni me kujdes për fëmijën dhe, kur ta gjeni, më njoftoni, që të vijë edhe unë ta adhuroj. Dhe ata pasi e dëgjuan mbretin, u nisën. Dhe ja, ylli që kishin parë në lindje, u shkonte përpara tyre, derisa erdhi dhe qëndroi përmjet vendin ku ndodhej fëmia. Por kur e pan yllin, u gëzuan me gëzim shumë të madh. Dhe pasi erdhi në shtëpi, pan fëmijën me Marinën, nënën e tij, dhe ran përmbys dhe adhuruan. E adhuruan. Pastaj hapën thesarët e tyre dhe i dhanë dhe anë dhurata armë, i vant dhe mirë. Pas u lajmëruan në mënyrë mëjnore, në ëndër, që të mos ktheshin te Herodi, u kthyen në vendin e tyre nga një rrugë tjetër. Amen. Ne lavdi Perëndis për këtë histori, në fakt ka mbi 2000 vjet që është e shkruar këtu dhe vazhdon të praktikohet themi thelbi mësimit të kësaj historie, por para se të vazhdojmë tani diçka praktike nga mesazhi, ju nxis që të fikim celularët ose t'i ulim zilet, që t'jemi sa më të përqendruar dhe shpresojmë që të bashkunojmë që na eci shërbesa, sepse sot mbyllet në orën 8:30 apo jo. Ne nuk duam që dikush të ngeli vonë dhe thoni pastaj në orën gjatë, dakor? Por sprova ka qenë, është dhe do të mbetet. Ne për hir të besimit Biblia thot që duhet i bindemi dhe shtetit, që si besimtarë duhet të regojmë sa më shumë regull të mundemi, mund nga shkoj dhe jeta duke u qarë ndo njerë, apo jo shumë, por vinë në jetën e Krishtit, sa hoqi, sa vuajti dhe qa bëri, vetëm eci, si eci, eci drejt. Pak herë debatoj, shumicën e kohës bëri atë që është drejt dhe nuk pa shumë se qëfar bënin të tjerët. Që që letanisim sa më shpejt, nërsa flasim për Krishtlindjen, lindjen e Jezusit, praktikisht, gjithçka e përfshirë në atë histori është mrekulli. Gjithçka e përfshirë në historinë e Krishtit. Premtimi i ardhjes së Jezusit është mira vjeçare, që kur njeriu i parë mëkatoi, Perëndia premtoi se do sillte shpëtimtarin. Nëse vim tek historia e Krishtlindjes, çfarë thotë Bibla? Jezusi është Perëndia në mish, Emanuel, që Zoti duhet vinte patjetër të bëjë zëvëndësusi për gjakun ton, për mëkatin ton. Diçka tjetër e mrekullueshme kush është? Që lindja e Krishtit ishte nga një e virgjër, që ishte Maria, sepse ai do të ngjizej nga fryma e shenjtë. Shikoni sa detaje të rëndësishme e Bibla, sepse ai duhet ishte sakrifica e përsosur për mëkatet tona. Gjithashtu kemi lajmërimet e engjëve. Historia e Krishtlindjes ka pjesën e mrekullive ku engjët ju shfaqën barinve. Ylli që po flasim sot ju shfaq dietarve. Po kështu ka lindjen e mrekullueshme në një stall, po e nxis dhe njëherë për ata që nuk e dinë do shamir historinë, në një stall prapë është mrekulli më vete, sepse të lindi shpëtimtari, mbreti i mbretërve, përmenda pak javën e kaluar me ata që ishin këtu, dash ku do mendonin ne vetë, ne si njerëz, ku do mendonin ta lindnim shpëtimtarin? Ku? Në vendin më të mirë, me kushtet më të mira. Dhe njëherë kujtojmë Rebekën, ndërsa këndonim këtu duke dhe Rebeka, sikur të bebi lëvizte, Rebeka e fërkonte, a është instinkti nënës, Por do donim kushtet më të mira, do donim vendin më të mirë, do ishte lajmi i parë sot
Pra po presin lajmin në datës 31, po lindi aty, dhe shohim televizor, si fëmia i parë. Por, kur lindi Krishti, ndodhen gjithë të mrekulli, dhe shumica e njerëzve, në fakt, vazhdonin, që bonin? Që është praktike dhe sot, vazhdonin jetën e tyre. Vazhdonin punët e tyre, vazhdonin qëllimet e tyre që kishin. Shfaqja ylli, në fakt, ku këta dietarë, dhe është interesante kjo histori, sepse që kur thot dietar njërë, ne kur vim në kishë, zakonisht, mbajmon edhe në fillimet, di edhe në kontakt me njerëzit, njerëzit sot në 2020-ën kanë krijuar një përshtypje, çfarë? Që ata që s'kanë çfarë bëjnë merren me besimin, duke t'ia keni hasur ndonjëherë. Ë, jo shumë të shkolluar merren me besimin dhe ne i lidhim shumë herë personazhet e krishtinëve zakonisht edhe barit. Barit ishin njerëz të thjesht, njerëz të punëve të rëndom ta themi. Dhe unë them lavdi Zotit për ata prej nesh këtu, që ndoshta nuk janë shumë të shkolluar, që ndoshta kanë një profesion shumë të përullur, krahasim atë që pret bota, sepse në sytë e Perëndis, faktikisht, çfarë? Puna është nder. Cila do punë qoftë. Nuk dua të përmend tani nga puna e fundit, se janë dhe disa profesione që mund duken shumë të ulta, po di unë, pastrosh, dërmosh, të, po them dhe atë fundit, pastrosh puseta për shumë, kështë të apëndë, po kur mbushet që blokohen. Por puna është nder, sigur se dhe puna në e lartë, në fakt, ku Perëndia ka përdorur edhe mbretër, edhe njerës të pasur, për t'i thonë lavdi ati. Lavdi Zotit për ata njerës për ullur këtu, në fakt, që i besuan Krishtlindjes dhe që mundohen t'jetojnë përnderin dhe lavdin e Perëndis. Sikur se, kur shohim dietarët, fjala dietar, nuk e dia e dini, në ata që dinë gjuhë tuaj, ka kuptimin mago, mago, kënë gjuhë që të është mago. Magjistar, është një emër që përdorim, por është i ditur, mësues, edhe mbret hynë do njerë, astrolog, matematicien, do njerë dhe doktor, është një term në botën e lindjes, në orient pra, që përdori për njerëz, çfarë njerëzish? Të shkolluar shumë, njerëz me botëkuptim të madhë, edhe shkencëtar pra, në daqë. Pra shikoni sa interesante lindja e Krishtit, Perëndia përfshin edhe më të përullurit, apo jo, me syri njerëzor, ka të përullur që e dalojnë të lindjet mrekullueshme. Si që ka përullur që nuk e dalojnë të lindjet mrekullueshme. Po ai që e dalon vërtet, thot Biblia, jo vetëm thot besoj dhe, ku diun, dhe feston, por dhe jeton për t'i dhënë derë dhe lavdi Perëndis. Sikur se tham këti, ka dhe dietar, ka dhe shkencëtar, ka dhe njerëz të shkolluar që i besojnë kësa historie. Që i besojnë kujt? Yllit. Që i besojnë kujt? Angelit. Që i besojnë kujt? Barinve. Që i besojnë kujt? Ati qiftit për ullur në kontekstin e lindjes së Krishtit. Ndërsa sot jemi tek dietarët e lindjes, dhe do flasim pak dhe për dritën e Perëndis, shpesher themi yllin majt pemës, apo jo? Shpesher shohim o yllin, ose qfar? Ose angelin. Janë dy nga simbolikat më të mrekullueshme të lindjes së Krishtit. Dhe, prandaj themi jo pa qëllim, Perëndia, edhe pse jemi në vitin 2020, ende dhe sot, përdor edhe njerës të ditur, edhe njerës të shkolluar. Ndërsa, mendoj për shkencën, është shumë interesante, o duan të ndajnë, dhe kemi përmendur shumë herë, mund t'jeni përballur, o duan të ndajnë të shkencën dhe besimin, është një epokë që o duan të ndajnë, si ku këto të dyja nuk shkojnë. Dhe me fjalë tjera, dhe që thonë në thejnë? Thonë që Perëndia i gjithë pushtetshmi, shkencëtari i madhë, po të themi, apo jo? Gjo, ti nuk je shkencëtar, i thonë Zotit. Ti s'di fare çfarë bën. Fakt nuk je. Por shkenca jemi ne, pa besim. Dhe ky është një shtrembërim i madh në fakt, sepse tham edhe një herë, këta dietar me që jemi në Bibël, para 2020 vjetësh aftësisht, këta dietar ishin njerëz të zgjuar, ishin njerëz të mençur, ishin njerëz të shkolluar, ishin njerëz me prestigj. Pra mirë, dakord parint, dakord ata të varfrit, që ndonjëherë ndjekin Perëndin se kanë dhe nevoja. Dakord njerëzit e përullur. Gjo, këta ishin edhe shkencëtarët e ditëve tona, themi. Unë zgjodha të gjej disa shkencëtarë me emër, nuk e di, duhet të keni gjuar një pjesë këtyre, po është interesante se si disa prej tyre ishin edhe besimtarë,
Disa ishin edhe pleqë dhe drejtues kishash, ose dhe pastor, që janë personazhe të cilët kanë bërë, themi, epokën e shkencës. Si shka dhe sot. Po sot që fa nuk shohem dhe nuk e dija, dim shumë emra besimtarë shkencëtarë. Më shumë dim ato historisë më duke. Dhe disa nga ta ishin Nikola Koperniku. Pavarësisht se pati konflikt me kishën katolike, ai në zemër të vetë besonte tek Perëndia dhe tek krijimi i mrekullueshëm i Perëndisë. Tokën si rruzu, forcat shtytëse dhe të rejse, apo jo, rotullimin, gjithashtu kush ishte tjetër me të? Galileo? Galilei. Të cilët edhe pse njëri u dojsh në turën e druve, tjetëri u dënuam duke të shpëtoj, pra besonin tek Perëndia. Të tjerë janë, vini re, këtë që i përdorim shumë në fizikë, matematikë, si njësi, ku shëmë? Paskali, e kënë gjuar Paskali në shkollë, më shumë janë ta të rinjë. Paskali, ligji i Paskali, që ishte një besimtar, të paktën që e pranonte, që ka Perëndi. Është, vini re, Newtoni, është Volti, në sot e kësaj dite, masim korentin apo jo me Volti. Personat të tjerë janë Amperi, kënë gjuar për Amperi. Sa amper është, sepse vin nga emrat atyre që e zbuluan. Kemi Faradi, kemi Louis Pasteuri, Herci, kemi gjuar do të valve, Herci. Kemi Einsteini i cili nuk ishte besimtar që besonte në një perëndi personal, por thoshte paktën në krijim është një fuqi logjike që ka krijuar botën. Pra i them këto për të thënë që edhe në 2020-ën, nëse ne që duam të ndjekim Perëndin, besimin, mund të hasim në sprova, mund të hasim në njerëz të cilët e shohin veten më lart ndonjëherë, dhe gjë, mund të jenë në atë njësinë mace të botës, ata mund të kenë studiuar shumë, por nëse nuk kuptojnë që Perëndia krijoi, nëse nuk kuptojnë që ne jemi mëkatar, nëse nuk kuptojnë që Krishti që erdhi në tokë para 2020 vjetësh është sakrifica e Perëndisë për ne, është çfarë më njëherë, Perëndia erdhi në mish. Ata do të humbin shumë në fund të jetës. Edhe ne krishterët nuk e shohim si një përballje, vini re, ne kemi drejt dhe ata gabim dhe të humbin. Fakt ne duhet ta shohim me shpresë dhe besim që dhe ata të njohin të vërtetën. Nuk është një përballje krenarie, sikush jemi ne dhe çfarë dimë ne. Fakt kemi thënë sa më shumë di, aq më i përulur je për ta çuar në gjillin tek të tjerët. Dhe andaj them kjo histori na inkurajon edhe sot në vitin 2020, ku njerëz të ditur, apo jo, njerëz të shkolluar, njerëz që hapni libra, studionin, në fakt, si zë shohim nga mesazhi, edhe e zbatonin në praktikë. Se në njerë këta shkolluarit, themi, apo jo, ne shkolluarit, ju, kushdo qoftë, kemi qefë qik teori, po gjo, duhet dhe praktika. Dhe këta dietarë në mësojnë shumë për këtë gjë. Tani, si e lidhën, është një pyetje e madhe, si e lidhën dietarët historinë e yllit? Pse pikërisht ky yll? Ai tham, historia e Krishtlindjes nuk është vetëm një histori njerëzore, sepse çfarë? Ktu hyn faktori perëndi. Po të ishte njerëzore e përmendëm, ne do bënim gjërat si mendonim ne, do vinte shpëtimtari si e donim ne, por Perëndia ka një plan të mrekullueshëm që është për te mendjes tonë. Megjithatë një pasazh interesant për lidhjen e yllit është tek Numrat, ta lexojmë sot, Numrat kapitulli 24, vargjet 15 deri në 17. Dhe vini re, është një libër Numrat, është në dhjatën e vjetër dhe është shkruar disa vjet para se të vinte Krishti. Janë nga 5 librat e parë të Biblës, është shkruar nga Mojsiu dhe është shkruar rreth 1500-1600 vjet përpara se të vinte Jezusi. Dhe tek Numrat 24, vargjet 15 deri në 17, po i lexojmë dhe i gjejmë vëmendje. Thuhet: atëherë ai shqitoi orakullin e tij dhe tha: kështu thot Balaami, biri i Beorit, kështu thot njeriu sytë e cilit janë hapur. Kështu thot ai që dëgjon fjalën e Zotit, vini re tani, që një shkencën e të lartit, që sodit vizionin e të plot fuqishme, a i që bie, por së qelë. E shodhët, por jo tani, pra nuk po ndodhë të aty, po shikon të vegimin.
e sotis, por jo afër. Një yll do të dalë nga Jakobi dhe një skeptër do të ngrihet nga Izraeli, i cili do të shtyp Moabin fund e krye dhe do të rëzoj tër bit e shefit. Që një profeci shumë e lashtë në fakt, që përmend dy terma shumë të rëndësishëm për historinë tonë, çfarë përdor? Një yll do të dalë, nuk është afër, apo jo thot, e shoh, por nuk jam aty, pra është një vegim, është një profeci që do të vinte fakt në Izraelin, dhe të dy ato, themi, simbolika, kur vinë dietarët, si që lexoj dhe Varardi Biblën, çfarë thoshte? Dietarët kur erdhën, pyetën ku është mbreti i judenëve që ka lindur. Dhe fjala skeptër, nëse e dini skeptri, është ai shkopi ose ai bastoni që mban mbreti. Apo jo, keni parë një shkop që mban kështu në filma ndoshta. Dhe këtu thotë, jo vetëm skeptri i mbretit, por thotë gjithashtu, vargu 17, pra e shoh, por jo tani, e sotis, por jo afër, një yll do të dalë nga Jakobi. Tani që këta dietarë të gjenin këtë yllin, nuk e di, ju keni dalë besoj dhe ju natën, apo jo, i shikoni yjet, dhe njëherë duket një yll më i fortë. Nuk e dija me ditonin do njëherë, pa një jëtë gjithë jemi poet, unë si jam për shumë poet, dakor? Po ndo njëherë ishon me vëmëndje, kam që keni, ishion e ndo njëherë yjet, apo jo? Biblia disë e thotë, qitë tregon lavdi në përëndisë. Shpesherë themi këtu në të kishë, gjo është njërë në njërë sotisë është natyrën, e di që kemi punë, unë jam i pari. Në njërë vrapojnë te, i ikëm atë makinën shpejt këtu, dhe nuk shionë edhe natyrën. Por Biblia thotë, edhe këta dietarë, pan natyrën, pan këtë yllë, ka ishtë veçantë. Një yllë që shëndriste fortë, dhe sigurisht që ata kishin studiuar fjallën e Perëndisë. Nëse jemi në Biblën, Perëndia përdor njerëz të cilët e duan fjallën e tij. Nëse kemi kuptuar një gjë në kaq vitet kësaj kishe, besimi nuk vjen instinktivisht vetë. Besimi ka nevojë të u shehet. Si tha Jezusi, fillon si një kokër e vogël si nave. Gjithë fillojnë me pak besim, nuk dim shumë, por duke u shyr, apo jo bimën, ajo rritet. Dhe këta dietarë, kjo profeci është shumë e rëndësishme fakt, sepse flet mira vjet para se të vinte Jezusi, sikurse jo vetëm kjo, po janë shumë të tjera, çfarë? Që thonë se Krishti do të vinte nga linja e Abrahamit, e Davidit pastaj, dhe këtu Abrahamit, këtu ishte Jakobi, biri i Abrahamit, dhe çfarë? Do të vinte me një skeptër, si mbret, dhe do të shikonin yllin e tij. Kjo nga historia jonë, do shkojmë tek Mateu tani, tek Mateu ku ishim, kapitulli 2. Të shohim sa interesante është jeta në atë kohë dhe jeta sot. Në njëra duke si kur kanë qenë, apo ju, duke në njerë, si kur atere kanë qenë komplet ndryshe njerëzit. Normal që ka pas gjëra ndryshe, ka pas gjëra që ndosha si janë sot, si që ka sot gjëra që nuk ishën atere, por, natyra njerëzore mbetet e njëjtë. Tek pika e parë do shohim, ta lëvizëm këtë, pra këta janë dietarët e lindjes, do shohim njerëzit pa besimin e duhur. Së pari është mbreti Herod i cili në fakt ishte i konsumuar me kë? Me lavdin e ti. Tani në kohë që jetojmë gjithë ne, fillojmë konsumohemi me lavdin tonë, nuk është vetëm mbreti, tani gjithë jemi si mbretë, në kuptimin mund të shfaqemi kudo, mund dalim kudo, mund të presim lavdin nga kushdo, por mbreti simbolizon dhe, themi, shtetin, simbolizon dhe institucionet. Dhe nëse vë mbreti qka sot si besimtar po flasë, ndoshta dhe ata që nuk janë besimtar, qfarë? Shtetet po bojnë gjithë një e më, qfarë? Laike, në kuptimin gjithë më, mirë laike, se kanë dritë në tyre të besën ose jo. Por fusin ato vlera, po të shojmë dhe botën përëndimore krejtësisht, që kanë pasur vlera të krishtera në fakt, po fusin vlera jo përëndi, anti-përëndi, po të fusin vlera që ti s'mund flasësh për përëndin as me fëmijët, që kanë dakord kanë lidhje në për institucione, pse s'kanë të drejtë të dëgjojnë për besimin dhe mos të dëgjojnë vetëm për teoritë e shkencëtarëve, pa besim fakt, që thonë që ne erdhëm nga rastësia, dhe bota ngjan ose institucionet themi në përgjithësi, pavëmgisht, por sidomos botës perëndimore ngjan me atë që ndodhte me Herodin këtu. Lexojmë Mateu kapitullin 2 vargjet 3 dhe 4. Mateu 2 vargjet 3 dhe 4. Thuaj: Por mbreti Herod kur dëgjoi këto fjalë,
u shqetësua dhe mbar Jeruzalemi bashkë me të. Dhe pasi mblodhi të gjithë kryepritërinë dhe skribët e popullit, u kërkoi ku duhet të lindte Krishti. Tani, deri këtu s'duhet ndonjë gjë keqe. Një majt marrë vesh ku do lindi Krishti. Por Bibla thot u shqetësuan shumë. Po çojmë vargjet 7 dhe 8, thon, atëherë Herodi i thiri fshehurazit dietarët dhe i pyeti me osi rreth kohës së shfaqjes së yllit. Dhe i dërgoj në Betlehem dhe tha shkoni dhe pyesni me kujdes për fëmijën dhe kur ta gjeni më njoftoni që të vi dhe unë ta adhuroj. Edhe këtu duke gjë e mirë, apo jo? Por e këtu në fund fare dash ka ta shohë këtë mbret. Por vargu 12 pasi u lajmërua në mënyrë hynore dietarët në ëndër që të mos ktheheshin te Herodi u kthye në vendin e tyre nga një rrugë tjetër. Bibla thot që Herodi kishte një plan të fshehtë. Ne nuk e dim gjithçka tani, nuk dim që ndodh me pandemin, nuk dim që ndodh në prapa skenat politike ku do në botë, por një gjë duke qartë e njërë që institucionet botërore, drejtuse të cilave ne jemi thirrur në fakt, çfarë? Për t'u bindur si besimtar korrekt, por ato po shkojnë gjithmonë më shumë larg Perëndisë. Gjithmonë më shumë nëpër shkolla, nëpër institucione, nxitën njerëzit që të jenë pa besim. Gjithmonë më shumë shteti në fakt i fut këto ide që shkenca është kundër Biblës. Kur thamë që Perëndia është shkencëtari më i madh, është krijuesi ynë. Kur shohim ta dietar, thamë njerëz të shkolluar, të ditur që nuk ju duka budallëk dhe marzi ylli. Nuk i duket budallëk dhe marzi, ku ti on angjëlli. Nuk i duket budallëk dhe marzi ky shpëtimtar që paska lindur, por dhe këta nuk e dini se ku ishte, apo jo? Nuk ishte një lajmë që u dha të gjithë mediat ku dihën të kohës apo institucionet shtetërore. Por, vargu 16 thot, atëherë Herodi duke parë se dietarët e kishin vënë në loj, u zemrua fort dhe dërgoj e vrau të gjithë djemët, vini re që apën kë, që ishin në Betlehem dhe në të rrethinën e ti nga 2 vjeqe poshtë, si pas kohës të cilën e kishte jetuar me kujdes nga dietarët. Herodi, thamë, jetonte për lavdin e ti. Jo vetëm jetonte. Vini re, që një fjallë shumë rëndësishme, fakt. Konsumohi. Edhe ne kemi gjëra që na konsumohin. A ishte i konsumuar totalisht me kë? Me postin e ti. Në njerë konsumohemi me atë postin tona, që farë kemi, gjithë shka aty, por ashojmë lindin e birit për endisë, në zemën tonë. Ashojmë që shteti duhet i bindemi, ne gjithmonë nga ky podium këtë themi sepse fjala e Perëndisë thot këtë, por ne duhet bëjmë planin dhe vullnetin e Perëndisë. Së dyti është një grup tjetër tek njerëzit pa besim, dhe vini re janë njerëzit fetar. Edhe njerëz fetar ka sa duash sot në gjithë botën, ka në përkisha, dhe tek vargjet 4 dhe 6, ti shojmë e vëmëndje, vargjet 4 dhe 6, dhe pasi mblodhi të gjithë kryepritërinë dhe skribët e popullit, u kërkoi ku duhet të lindte Krishti. Dhe ata i thanë, në Betlehem të Judes, sepse kështu është shkruar nëpërmjet profetit. Dhe ti Betlehem, tokë e Judes, nuk ja as pak më e vogla ndër sundimtarët e Judes, sepse nga ti do të dalë një udhëheqës që do të kullojë popullin tim, Izraelit. Ani, kjo është profecia tek Mikea, kapitulli 5, vargu 2, është rreth, duket 500 vjetë para Krishtit, jo, 700 vjetë para Krishtit, afërsisht. Dhe, që është interesante, njerëzit fetar, po flasin për vinere, jo thjesht besimtar thjeshtë, krye priftërinët, kush tjetër, skribët, ata që ishin njerëz që shkruanin Biblën, ishin njerëz në punës, shteti që themi që punonin për shtetin, një pjesë e tyre, sepse mos harrojmë dhe njerëz farë, që Izraeli ishte shtetë, si quaj, shtetë fetarë, kishin judaizme. Dhe këta njerës fetarë ishin të konsumuar, themi, sigur se mbreti ishe konsumuar me lavdin e ti, këta njerës ishin konsumuar me qarë? Me ritualet e tyre. Ta rrinin e, që është interesant e këtu? Kur Herodi e tha, nuk e tja keni vënë rendo njerë me këtë sytë, për e ku duhet lindi kë Krishti, i premtuar në Biblia tonë?
Ata e dinin me një herë, të thuet, ata ju përgjigjën. Nuk thanë, o, oh, priti që që a thot Biblia, kam nga 10 vjetë kishë, po prapë se ti që a thot Biblia për lindjen Betlehem, ku është profecia, do rinjë ndo një herë ne, apo jo? Për ku është? Ata direkt thanë, është shkruar në Betlehem të Judes. Dhe filluan e thanë vargu për mundësh. Dhe ti Betlehem, për vargu që lexova unë, ishte diçka që ata kishë mësuar për mundësh. Andaj bota ka shumë njerëz fetar, thash ka dhe në përkisha, por që nuk njojnë vërtetën. Këta vetë, se kush është interesante, që këta krye përftrin, skrip, drejtues, kush ishin ta? Ata që në fund e kryzuan, Krishtit. Andaj, edhe këta njerëz ishin totalisht konsumuar me ritualet e tyre, me jetën e tyre fetare. Së treti është dhe populli i thjesht, populli i përgjësit, vargjet 3 dhe 4 i lexuam, ku thuhet vargu 3 thotë çfarë? U shqetësua mbar Jeruzalem. U tronditën gjithë, ku diun do ndodhte revolt, kishin frikë, ç'është ky mbret? Por e kemi një mbret. Se dhe populli ishte konsumuar me luftra, ishte konsumuar me pushtues, mos harrojmë që Izraeli ishte i kushtuar nga Romakët. Kishin vënë një mbret kukull, kemi thënë, edhe nga historia apo jo, që e kishin vënë Romakët atje këtë Herodin. Dhe populli çfarë donte? Në njërë si ne, mund të lodhemi me ndodhi 91-shi, okej, okay, erdhi demokracia, lavdi Zotit, po filluan kriza pas kriza, apo jo, disa një periudhë që kanë jetuar më gjatë, vazhdojnë deri sot. Dhe në njërë, vjen një moment që ne njerëzit e thjeshtë themi, ore, le të marrim gjitha 300 jeta se duam punojmë, apo jo, po diun nuk duam zënka, nuk duam luftë, nuk duam, arrim ndonjëherë në këtë gjendje, duam jetë qetë. Dhe mbar Jeruzalemi donte qetësi, u shqetësua thotë Bibla. Sepse njerëzit ishin konsumuar me jetesën e përditshme. Vini re, edhe ne njerëzit e thjeshtë, që ndoshta nuk kemi mbretër, ndoshta nuk kemi këto tituj që kishin këta këtu. Ne mund të konsumohemi me punët e përditshme. A jemi gjithë që punojmë apo jo? Ka këtu njerëz që shkojnë në shkollë, ka këtu njerëz që drejtojnë diku, ka këtu njerëz në punës, punojnë thjesht ndoshta. E di që mund të konsumohemi gjithë ditën me punën tona, me arritjet tona, dhe mos dallojmë çfarë? Ardhjen e Krishtit në zemrën tonë. Biblia nuk e bëri këtë histori për të qenë vetëm një festë, kemi thënë. Ata që kanë qenë besnikë dhe kanë qenë kishë kanë parë nga fjala e Perëndisë çfarë? Që Zoti na ka thirrur të besojmë tek e vërteta, pra ai bën atë që është mbi natyrshëm në jetën tonë. Besimi krishter nuk është një jetë që ne bëjmë gjëra të logjikshme dhe kaq. Por Perëndia sjell të mbinatyrshme. Siç ndodhet edhe këtë lindje që e besuan fakt edhe dietarët. Ky ishte ai grupi pra i popullit që ky përshtatet më shumë ne që konsumoi me jetën e përditshme. Populli është ajo shpreha është ajo shpreha që thotë është dele në fakt. Krishti thotë ne duhet jemi dele të Perëndisë. Po si është populli? Një javë më para e lavdroj si mbret, që përse mbani mund historinë, javën tjetër, turma, po njëta, ta kryqëzojmë atë. Kur popullin nuk bazohet, njerëzit e thjesht nuk bazohen të fjala e Perëndis, ne e ndryshojmë shpejt drejtimin jetë. Sot besojmë një periud, pastaj papritur, e shumë besimtar, ose që nuk janë shpëtuar vërtet, që largohen nga besimi. E të bënd të popullin thjesht në kohën e Krishtit. Por kur vim të dietarët, vim të historia e dietarëve, thot një varg aty është vargu 10, ja për të gjithë unë, por kur e pa në yllin, vinë re, u gëzuan me gëzim shumë të madhë. Ani kjo është një përkëthim shumë interesant, ju që keni fëmijët vegjel, ose i gjonin dhe jërë fëmijët, ata përmondin terma tila, apo jo. U gëzova me gëzim shumë të madhë, i thonë 2-3 herë të njëta fjallë. Fjallë e Perëndisë e ngre lartë këtë moment. E di pse? Sepse vërtet, këta dietar, këta njerëz të shkolluar, njerëz të mençur, njerëz që i kishin ndjekur shkrimet, u gëzuan shumë kur gjetën Krishtin, thot Bibla. Fjala e Perëndisë thot kur ne shpëtohemi, njohim Krishtin, ne kemi një gëzim të brendshëm. Gjë, jeta nuk është më e lehtë. Fakti është provë më e rëndë për të jetuar për Perëndin. Por në zemrën tënde ti ke gjetur çfarë tha Jezusi, do ta njihni të vërtetën dhe vërteta do të bëj të lirë. Kur ti e njeh Krishtin zemrën tënde jo nga komshiu, jo nga prindi, jo nga pastori, por ti e njeh vërtet kush është Krishti, gëzimi në zemrën tënde thot Bibla është i madh, është personal,
ku ti ke siguruar këtë shpresë që është krishtlindja, jeta e përjetshme. Dhe kur ta dietarë gjetën Krishtin, ata u gëzuan, thot vargu këtu, si tempër dietarët u gëzuan me një gëzim shumë të madh. Ai nuk e di sa halle kemi ne që jemi këtu, secili nga ne mund të ketë disa probleme të mëdha kur dalim prej këtu. Jo, nuk mbarojnë ato. Por, nëse ke njohur Krishtin, ke gjetur gëzimin më të madh. E gjetur jetën e përjetshme, thot Biblia. Tek historia e dietarëve, së pari çfarë më mbret tek vargjet 1 dhe 2, dhe Jezusi si lindi në Betlehem të Judes, në ditët e mbretit Herod, ja dietarë nga lindja erdhën në Jeruzalem. Duke thënë, ku është mbreti judemi që ka lindur, sepse pam yllin e tij në lindje dhe erdhëm ta adhuroj. Në çështje interesante ku nëse e shohim vëmendje. Që këta e përmendëm fillim çik, së pari kishin studiuar. Pra nuk janë njerëz siç duan ne ndonjëherë vi besimi, nuk e di a keni qenë dhe ju si unë, që vi besimi si një kështu, diçka mistike apo jo. Ua, do bëra këtë, ndodhi kjo dhe tani u rregullua çdo gjë. Ndonjëherë duan besimin kështu. Të ndodhi shpejt. E kupton. Po dgjoj, që të rritësh në besim, që të njohësh Perëndin, duhet punë dhe sakrificë, duhet durim, duhet hapur fjala e Zotit. Nëse ne jemi këtu dhe themi, ore, pse se kam unë këtë besim, si që kam thënë dhe unë dikur, se kemi, Biblia thotë sepse nuk studiojmë fjallën e Perëndis. Ta nuk erdhen thjesht rastishta, nuk thanë, oj, qenë ka një yllë, si që thash, ne shojmë shumë yje, nuk dalim, themi, këtë yllë i nga qëmë këtu. Pra ta kishin studiuar fjallën e Perëndis. Kishin kaluar kohë me Biblën. Dhe jo më kohë Zoti ia dha këtyre këtë privilegj që përmendet dhe në fjalën e Zotit. Disa dietar vinin nga ishin, nga lindja. A lindja e largët. Pa një yll, morën rrugën për ta adhuruar Perëndin. Që nëse duam të bëjmë atë rrugtimin tonë të besimit, Bibla thotë që duhet ta nisim duke studiuar fjalën e Perëndis. Besimi pra vjen nga dëgjimi fjalës Perëndis. Së dyti çfarë bën? Tek vargu 11. Jo, falni, kam shkruar gabimun. E dyta është ata u nisën. Pra jo vetëm dëgjuan, ne mund kemi dëgjuar nga fjala e Perëndis, mund të dim ca gjëra, shumë prej jush këtu keni vite edhe unë bashk që dim disa gjëra, apo jo. Por fjala e Zotit thotë që besimi duhet shkojë me veprat. Ata jo vetëm dëgjuan, por u nisën për ta gjetur shpëtimtarin. Sa që erdhën në, ku erdhën? Në Jeruzalem. Shkuan aty në qendër, themi, ku do vinim gjithë, dhe prisnin që aty dikush të dinte diçka. Por siç e shohim nga historia, çfarë? Secili kishte punët e veta. Secili konsumoi me jetesën e, tham, të përditshme. Por ta bën ndryshe në rrugtimin e tyre të besimit, studiuan fjalën e Perëndis, u nisën për gjetur Krishtin. Së treti, kërkuan drejtim. Perëndia i drejtoi ata. Nuk e di si ecin në jetë, unë fakt dua të eci, çoam gjez apo kam ato punët, keni punën tuaj, keni një agjendë ditore theni me këtë fjalë, e më dha, keni gjithë një plan pune. Por e di çfarë, edhe ata kishin planin e punës tyre. Edhe ata merreshin me studimet e tyre, tha. Edhe ata kishin një punë të përditshme. Po kur Perëndia i thirri, ai edhe i drejtoi. Ylli është një simbol i drejtimit. Është një simbol i dritës. Një nga arsyet pse i quajm shërbesa e qirinjve është çfarë? Për të kuptuar që ne si njerëz në mëkat jemi në errësirë, thot Bibla, por Krishti është drita e botës. Ne nuk drejtohemi nga qiriri, dhe di që qirinjt edhe mund të kish përdoren, por qiriri është një simbolik e dritës së Perëndisë që shndrit në errësirë. Pra ata jo vetëm studiuan, jo vetëm u nisën me besim, por pan dhe Perëndin ti drejt toj në këtë udhtim. Së katërti ata u gëzuan, siç e keni parë më këtu, që gjetën shpëtimtarin. Tani, kur marrin një dhuratë, kemi thënë, ka gëzim, sidomos kur është një dhuratë që të pëlqen apo jo. Po edhe kur nuk pëlqen, çfarë? Ai që e merr, çfarë bën? Ai duhet të vlerësojë dhënësin. Sepse tjetri ka sakrifikuar, ai sa ka sakrifikuar, është munduar të ta jap ty dhe
ka një gzim, edhe si kur mos bëjmë, mund ndodhi që diçka nuk të shkon, apo ju ka ndodhi e mërë një durata që s'ju bëjmë, ose s'ju përqenë shumë. Po e di qëfarë, unë të pakëtër nuk kemi gjithë njësoj, unë gëzojnë faktin që diku shu kujtë, kujtua, tani do zotit jetë dhe mirë, apo jo, të nabëri. Por, u kujtua dikush, gëzojnë që dikush më mendoj, dikush sakrifikoj, dhe Biblia thonë që Krishti sakrifikoj për ne. Dhe ku këta djetarë kuptuan qka për Jezusi, dhe e gjetën atë, thot Biblia, në rrugtimin e tyre të besimit, qka bënë, ata u gëzuan me gëzim shumë të marë. Nuk i thoja atyre, ore lepunët atje, nuk mund t'i thoja atyre, ora u lodhe shumë rrugës, ore, ishte i qikërsirë ku shkuam kish, e ku t'jon sikleti që mund t'kemi nësot, jo, jam pak i zënë me punë për t'ndjekur Zotin, gjo, ata, u nisën me besim. Kure gjetën, nuk thanë bo qka shumë brapa, por gëzuan me një gëzim shumë të madhë. Dhe e fundit, në lidhe me ta, qëpa bëmë? Tek vargu 11, edhe të janë disa detaje shumë të rëndësishme nga fjale aprendis në lidhje me lindjen e Krishtit, thuet, dhe pasi erdhën në shtëpi, panë fëmijën dhe Marije, nënën e ti, dhe ranë për mbys dhe e adhuruan. Pastaj hapën thesaret e tyre dhe i dhanë dhurata, arë, livand dhe mirë. Dhe po që është fjale e aprendis, simbolikat e mrekullushme, të janë dhuratat vërteta që i dhanë. Por, Ari ishte një dhurat mbretë rore. Qëfar thamë? Një mbret ka lindur. Livanda, ose ata që njojnë me fjallën Temjan, që ose e kini gjuar, në dhjatë në vjetë, qëfar ishte Temjani? Ishte një aromë e mirë që shkonte simbolika tek Perëndia. Dhe lutjet tona janë kjo aromë. Dhe Krishti, ky fëmijë lindur, ishte, themi, aroma e Perëndis për ne. Ishte ai që do hapte rrugën për tek Atit. Dhe e treta që i dhanë, vini resa rëndësishme është mirë, e cila përdori për trupat e vdekur, për vdis të dikush. Dhe simbolika kush është që ky fëmi do rriti për qënë qengji i përsosur i sakrificës. Qengji i vetëm që në fund fare kur shikojmë vdekjen për balë, së është vështirë një jetën e përditshme, me drita, me punë, me media që shojë, më shëvështirë, me ndosh për vdekën, po kërë shikon realisht një person që humë bjetën dhe ti nuk e shemën, dhe një të afrëmi të, një mikun të, aty përpallësh me vdekën, dhe Biblia thotë, kjo histori nuk është shaka, kjo histori është paga e mëkatit tonë, kjo histori është paguaj për vdekën tonë, që ne të marim fund, qëfar, jetën e përjeshë. Përndaj, këta djetarë, ta shkencëtarë, ta mësues, shfardo që ishin, ishin tamam njërës të menqur që i kishtë prekur për Perëndia. Ishin njërës që nuk i bënd të përshtypje shfardo thoshin tjerët rrëftyre. Pra ta i besuan fjallës Perëndis dhe i gjetën shpëtimtari. Por i gjetën u gëzuan. Jo vetëm u gëzuan, por dhe e adhuruan. Jo vetëm adhuruan, po qëfar bënë? Edhe sakrifikuan, dhanë. Dhe një nga virtytet më të mëdha që duhet ketë një besimtar i krishterë edhe njërë është dhënja. Kemi thënë, nuk është vetëm dhënja fizike, po është dhe dhënja shpirtërore, koha që kalon. Ka shumë mënyra se si mund t'japësh. Dhe ata dhanë për këtë foshnje. Tek vargu 12, në mbyllje thuhet, pasi u lajmërua në mënyrë hynore në ëndër, që të mos theshin te Herodi u kthye në vendin e tyre nga një rrugë tjetër. Dhe Biblia thot ata vazhduan të drejtohen nga kush? Nga Perëndia. Kur mendojmë të histori të mrekullueshme në fakt, thamë, disa vej duket si një histori shumë e vjetër, kur e shohim me syrin e Perëndis, kur e shohim dhe me jetën tonë. Është një histori shumë reale sot. Është një histori që e shohim, thamë dhe njerë, kudo që njerëzit konsumohen me çdo gjë, për të hedhur poshtë, Zotin dhe shpëtimtarin në fakt, edhe të atyre që e sulmojnë atë. Se vini re, Krishti për kë erdhi? Për gjithë botën. Sepse Perëndia e deshi aq botën. Dhe erdhi në fund, në mbylljen, dhe sa jemi tek shërbesa e qirinjve, qëfar tha Jezusi te Gjoni 8:12, tha, unë jam drita e botës. Kush më ndjek, nuk do të ecë në errësirë, por do të ketë dritën e jetës. Jezusi është drita e botës. Dhe pyetja është, a kemi hapur ne zemrën?
kemi thënë atë provën e madhe. A e një ti Krisht në zemrën tënde, këtë ka të mrekullueshme besimi krishterë, nuk është besimi i dikujt tjetër, e kuptojnë? Nuk është besimi vetëm ati që fletë, është besimi ytë personal. Pyetja është, a e një ti Krishtin? A jeti i ditur, themi, si këta dietarë, për ta për zemrën dhe për të gëzuar, kur e një shpëtimin e Perëndisë. Vargjet e fundit që të lexojam tek Gjoni, dhe pastaj do të lutemi, tek Gjoni kapitulli 1, kur flet për ardhjën e Krishtit, Bibla thot, vargu 4 dhe vargu 5, në të ishte jeta, dhe jeta ishte vini re drita e njerëzve, dhe drita në dritë në errësirë, dhe errësira nuk e kuptoi. Jemi epoka më e ndriçuar sot, dhe çfarë Bibla thot, dhe ne kuptojmë nga fjala e Perëndisë që bota është mbytur në errësirën e mëkatit. Krishti ndrin për ne dhe sot, dhe prapë errësira nuk e kupton dot. Sepse nuk e hap zemrën për dëgjuar fjalën e Perëndisë. Vargjet 9 dhe 10 thon, ai fjala ishte drita e vërtet që ndriçon çdo njeri kur vjen në botë. A i fjalla ishte në botë dhe bota u bëme anë të ti dhe bota nuk e njohë. Në mbyllje, drita është aty. Si që është djeli aty, apo jo, dhe drita e ungjillit, e lajmit mirë është aty. Nëse disa për neshë vërtet e njohën Krishtin, pyetja është, a kemi në këtë gëzimin e barimve? Është një provë mirë për të kuptuar dhe njerë, ora janë Krishtin, apo jetoj për Perëndinë? Dhe nëse jemi pa Krishtin, a kuptojmë që edhe nëse kemi shumë drita për rreth, nëse konsumojmë me jetën tonë, sa të duam, që do të bide? Ne mbetemi në errësirën e mëkatit. E ka një pagë të madhe në fakt që është vdekja në fe. Dhe ishte mrekullueshme në fund, nëse dikush është pa Krishtin. Vërtet, të Krishtlindje, mos ta shikonte vetëm si një fest së jashtme, por ishte festa e zemrës së tij. Sikur se ishte festa e këtyre dietarëve nga lindja për ta njohur Krishtin. Që çdo ju nxis të dëgjojmë atë që Perëndia ka për ne në zemrën tonë, ne mund ta dëgjojmë në fjalë, por t'i lejmë Zotit vërtet na prek dhe ta zbatojmë fjalën e tij. Të turin kokën, mbyllim sy dhe lutemi. Perëndit, falenderoj shumë o Zot për këtë mbrëmje. Falenderojmë shumë o Zot që mund të shohim përsëri këtë histori kaq të mrekullueshme, Perëndit. Që është drita e botës në fakt. Dhe vetëm një mënyrë se si mund ta shohim të dritë, o Zot, është duke pranuar fjalën tënde. Duke të lejuar ty, o Zot, punosh në zemrat tona. Duke përjetuar vetë, o Perëndi, atë që ti bëre për ne. Është një besim, o Zot, personal. Dhe ne kuptojmë nga fjala e jote, o Zot, se cili duhet të hapi zemrën për të njohur Krishtin. Mund të lutem, o Perëndi, nëse është dikush tu pa Jezusin, si Zot dhe si shpëtimtar. Që mund djetë pak si erodin do shta, që jeton për lavdin e tia po të saj. Që mund djetë pak si njerëzit fetarë, që mund bën shumë rituale, mund vjen dhe në kishë. Por prapë konsumohen me jetën e tyre, Perëndi. Mund tjetë dikush nga ne, o Zot, që është një popull i thjeshtë. Konsumohet me përditshmërin dhe nuk kujton, o Zot, që kjo jetë është për t'i dhënë derë dhe lavdi e mriton, do Perëndi. Që t'lutem, o Zot, prekës zemrat, lidhje me këtë histori kaq të mrekullueshme, kaq aktuale, o Zot, që drita e ungjillit, o Perëndi, këtë mundësi të ndizet në një zemër pa Krishtin. Ose në disa zemër për ne që mund t'jetë zbehur, o Perëndi, kjo dritë të ndriçoj për sëri, për nderin, për lavdin të ndë, o Zot, po edhe për vetë bekimin tonë. Lutem, o Zot, marrësh nderin dhe lavdin, bekoj këta njerëz që janë këtu sot, o Perëndi, në emër të Krishtit, lutem. Amen. Mirë, ndërsa jemi tek drita e qirimve, thamë, nërsa kemi simbolikën e ardhjes Krishtit si drita në errësirën e mëkatit, do të kemi një kohë që do ndezim qirinës bashku, duhet kujdes dhe njërë më të rriturit të mbajnë, kemi këtu, do të vinë dy djetë dhe randimojnë për të shpërdarë, dhe do këndojmë së bashku për pas këngën natë e shenjë, natë e qetë, me të rritë, që temi dhe qimin randimojnë për të ndarë me një qirinë, sepse fjallë e Perëndisë që farë thotë, Jezus i tha, ju jeni drita e botës. Dhe drita e ungjillit, ne jemi thirrur për të ndarë atë me të tjerët. Mos mbetet vetëm një simbolike qiririt, po të qëmë dhe tek bota e
e humbur. Thank you.
për ato gjërat që janë përgatitur në fund për ne, dhe të lutemi. Perëndit dashur, faleminderit edhe një herë për këtë mbrëmje. Faleminderit o Perëndi për këtë mundësi për të përkurtuar lindjen e birit tënd 2000 vite më parë. Faleminderit o Perëndi për çdo besimtar që është sot këtu, vëlla dhe motër në Krishtin, që drita jote lindi në zemrat tona. Lutem për cilin do prej pjesëmarrësve sot që ndoshta ende nuk të ka njohur si Zot dhe Shpëtimtar, zemra e cilit ende mund të jetë në errësirë. Lutem Perëndi që drita jote të ndriçojë në zemrën e cilit ton. Lutem Perëndi që kjo Krishtlindje, teksa kujtojmë dhe festojmë me drita e dhurata, të ketë një dhuratë për zemrën e cilit do që po ecën në errësirë. Lutem Perëndi që ti ta marrësh gjithë nderin dhe lavdin. Të falenderojmë Perëndi që ke siguruar për ne shpëtimin në mënyrë të mrekullueshme dhe të falenderojmë që çdo ditë siguron për nevojat tona. Faleminderit Perëndi për ato gjëra që janë përgatitur aty në fund për ne, për të ngrënë. Lutem Perëndi që ti bekosh në trupat tan, në emrin e Jezusit lutem. Amen. Faleminderit që ishit me ne, mos harroni të fikni qërim, dhe të kemi kujdes mos t'i vëni flakën njëri tjetrit. Perëndia ju bekoft, natën e mirë.